Më kupton? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Ai nuk i tha, të dua, kemi gjëra. Absolutisht jo. Mateo, po ta mori gocën e ujtë sqaron. Exactly, pse nuk sqarohet? Tom Prime. A kupton? Nuk e kërkoi ai. Pikërisht këtë. Jo, më darkën e kërkoi ky. Jo, i çun ato. Jo, atje te dhoma të surprizave, darkën, darkën. Po, pra, po, jo, të sqaroj. Nuk i tha Më duket pak e shtrirë një darkë. Akoma, mund ta bënte ai. Darkën Po pra, po për çfarë ta tha? Ledioni e pyeti për sqarim dhe ky tha s'dua ta jap përgjigjen tani, dua ta jap te darka. Pse do ta japësh te darka? Thuje pra. Që ja brëndësi unë e duke Hajde, dark, come on. du t'ulem t'jem vetëm, jo t'jem në. Pa merë, se njeriu që kam jashtë unë më respekton shumë mirë. Nuk më kuptove, jo. Meshkujt, Se si e mendoni marrëdhënien, jo mashkulli jot, mos e merr personale, mos i ngatroni gjonat. Jo mashkulli jot se nuk kam punë në jetën tate private, zero. Nuk e fus llogari. Veç një sekond, ne S'ngatroj kemi unë mësu familje. kështu ne, absolutisht. Ideja e mashkullit, po s'respektoj gjën e vet. Pra, marrëdhënien që unë kam pasur në privatësi time, personale, nuk kam pse ta bëj unë këtu, apo ta bëj atje. E bëj ashtu si dua Ke darka unë. merr akoma më shumë vëmendje. Pikërisht, pra. më shumë vëmendje dhe pastaj nëse ti thua që e kam privatësinë time, atëherë pse? Lorna, në qoftë se Po e kem, po se e kemi vetë. Po, O zemra ime mua jap thotë vëmendje zona asaj, mor jo gjës jashtë. Do flas me të. Më vonë i bie që ti pas ke një program të Jo, shumë po, më vonë. jo, Come on, jo, Brigina. jo, unë jap vëmendje asaj dhe marrëdhënies, do me thonë diçka tjetër, do me thonë. Dhe ti e di shumë mirë këtë gjë. Ma prit një sekond, ma prit një sekond. Kejsi, Brigena ka një koment. Prish ju sa i pa Okej, si. Po, Jo, ma nes na prish asnjë punë, Lale. Veç një sekond, o, Lorna, në Për kundrazi. Okej, si, Kejsi, Veta aty bjerë. Qa punë Po po e që, prish ju sa i ta hajtar. për shembull, pse këtu mrena nuk vendosni se cili me balojnë e vet, e darkën me lon kur dini jashtë dhe mos qaru jashtë dhe mos qaru gjanat jashtë. Këtë Pse nuk përgjigje le ka me një ba arsye da- që s'ta jap dot, jo Ose pse se keni personale. ba darkën para se me hynë? Këtë arsye, këtë logjik ka një arsye që s'ta jap dot, po s'është personale nga unë që s'ta jap dot, kuptoj vetë. Tani unë si Ka gjë di me thonë. Vjen mirë që ky të mori. Pikërisht, edhe vëmendje për një kasetë Tani, po tjetër. ta them dhe jetë. Është kasetë tjetër, është program tjetër, Dëshiruam valla. bënim podcast, Se unë nuk të gjithë bashkë. Se cili do ta marrë Ma- për vete kohën. Unë jo. Edhe mu më vjen Aisha andej, dëshiruam Normal, gjithë po them se bëjmë çfarë një ndjenjë është mund podcast. të ketë ky për të. Se dina Ose i jam të djeri. zemra ti të bëj çfarë doj. Na Ore, absolutisht. Nëse ka Me gjithë dashuri, I respektin. love it. I love Me it. gjithë respektin. Po nëse ti s'po shpret për këtë gjë, Faleminderit. Ore, unë për uroj mirëkuptimin. kalamaje ta çoni jetën Faleminderit, sa më shumë faleminderit. mire. Ai këtë seri po bën ka folur keq për Selinën. No, nuk po thot njeri që ka folur keq. Ai Do t'i japim më shumë xixa gjës. Kërkove ti me.